哇！嗨，怎么来的？我们为什么用？哎，没了没有，等你三个人呢，太特别了，你吧。不怎么了，不。Kimin adı bu? Tavuştu. Ya mı taşı? Ama şunu bile yaparım. Taşı direkt. Evet. Taşı direkt. Tabii nikli bir düzeyim. O Claire. Sitsa bekle. Ben prav. Ben. Dore gut. Hadi. Thank you. Thank you. Hadi. O Claire. Lute mir banat. Mi te veni. Te veni prefer. Juli. Letë prisim pas nesrin edhe opa. Mbarojmë këto gjëra që janë. Do vihesh tuna dhe prapë do jemi këtu. Po. Ja, do të bëjmë lidhje me gjithë. Do ju takojmë prapë këtu dhe pastaj ishte. Yes. Takojmë për çaj. Yes. Hajde bardhë. Bardhë. O Vesa, Artën e ke taku? Po. Është mirë? Shumë mirë. Si se? Nuk e di. Ti po punon zemër? Po. Jam të punu shumë këngë, tash për verës. Njënën e keni dëgju jo që e kom lancu. Ato që kina punu mrena me Romeo. Po. Që do a kina lancu, edhe po punojmë edhe tjera. Je knajshë? Nice. Koncert e gjëra? Sar, hajde, sar. Ika. Dilni që ka shpia. Ika. Mateo është gigant, sar, atje. E kape pak deja në atje. Kape pak deja, po përëm dhe shëron në atje. Pesë vite, ma, ato flokët që i thosh flokët. Sa i ftohtë. Quni ti, Mateo, kur është si botë. Pom. Foli që këtyre, foli që këtë shumë, e se... Ta slenda me botë. Ne të dytu pa prajnë. Si e ka pare, quni ju shumë. A te kësha me folë prape, këpëtë. Gazi, je putë nga një të shumë. Masha Allah. Zduket fare që është unë i unë. Mirë, është shumë. Koncert e kom treja. Qa dhe tyra? E, Gazi, hajde pa të shumë. Ja, mirë, shumë. Pa, ju kanë informu në prajma, jo. Ska po. Jo, është mirë, në kanë thonë, po jo për se që... Po, mirë. Qa kështë dhe pa, ishte stresu, e shumë? Tension. Nga kjo gjë e këtu? Po tension pak edhe këtu, ka po të mërzitën ato ditë. Po, vash një mbrapa. Qësë ishte sora aty. Me ditë unë këm nejtë vetë, këm pinë pak. Këm dhe mama që ko. Po mirë, shqyër zotë, ka lejë në shumë. Në si ka që ishte ka... Jo, jo, si ishte diqka e modhe, jo. Ka avion vrap nesë, dje, dje, ose këtë si përta. Dëmë kjo më shtojnë, dje, dje. Po që kjo më përta? A qajni të një fundin edhe? Që është një qik? E dime, po është e lufta fundin. Po, zemra, kur mendojmë që po në atërgojnë ato videot, kur mendojmë që ishi ma ishë të vetë, a plakës. Po, ka një në shpik, jemi ka shpak si ujtë. Dori, në? Ashtë bërë. Ajde, duhet të futën në shtëpijë. Oh, my God! Dak, do doja të rrëtë zogë. Fande, sa më fort. Fande, fande. Fande, fande. Thank you. Ka ma shumë amë. Fande, shumë amë. Fitore, do zotë amë. Nga na ime të aurojnë. Nuk e dukë të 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 Fande, shumë fande. Fande, shumë fande. Fande, shumë fande. Fande, shumë Ku darës të kam rrujt atë erosin, atë... Të uroj si Zora, Zara! Po, me që të futu të shtu për Zara! E kërë, e kërë, e su zhjë. E shumë i bujë, e pash prapë. Êshtë shumë që i përdor, po i bujë. Po, është original, është original. Gëzëm, në që të takova prapë? E në vetë që të kam takuar e në gëzëm. Da shien.